Po blihen komente pozitive për Donaldin, ja çfar kam vënë re ndjekësit, Big Brother VIP është formati më i ndjekur i momentit, dhe tani shlojës pak e nga pak po i vjen fundi, tifozëria sa vjen dhe bëhet më e zjartë. Dihet tashmë se dy ndarjet janë midis Ilirit dhe Donaldit, se cili ka një numër të madh suportuesish, të cilët her pas here kapen me njëri tjetrin nëpër komente duke u shëndruar bestik lojtarëve të tyre të preferuar. Po fansat kanë vënë re se videot për Donaldit në Instagram në faqen zyrtare të Big Brother VIP janë një numër i madh komentuesish me emra të huaj arab, pakistanez apo indian. Gjë që i bën djegësit të dyshojnë se dikush po ble komente pro Donaldit, shpeshherë është akuzuar Romeo për hapje adresa shfalco apo për pagesë me drekave darka me VIP-at në mënyrë që të mbështesin publikisht Donaldin. Paloma ka qenë ajo cila në një story ka hedhur kujnë duke siguruar se nuk shitet për një drek, dhe shumica e ndjekësve kanë nënkuptuar si një mesazh për Romeon.